Kurse në Shqipëri, në kushtetutë jemi shtet unitar dhe kjo nuk përbën sens. Dhe fakti është që pavarësisht se u fut si një strukturë e cila do të harmonizohet e politikat rajonale mes njësive të vogla, përqenë se janë shumë, janë të vogla, nuk kanë kapacitet e tjera, prap qarku edhe mas 14 vitësh nuk arrit kur me pas atë, sa në raportet e ndërkombëtare i referohen kutia boshe, e cila nuk ka as funksione të përcaktuara me ligj veçantë, nuk ka as financa. Pra, njësitë vendore e krijojnë qarkun vetë dhe të nesër nuk e financojnë. Pra, krijojnë diçka që ata nuk janë dakord, thjesht për politikë. Sepse në Shqipëri, që në vitin 92, decentralizimi a bë me objektiva të qarta politike. Decentralizimi në fakt ka ikë kjo kohë tash. Janë shumë studime për Europën Juglindore dhe Ballkanin që vendet duhet të largohen nga decentralizimi për objektiva politike dhe duhet të fokusohen në objektiva të zhvillimit. Objektivat e zhvillimit janë ekonomik, social e tjera. Dhe për këtë duhen struktura me buxhetet mjaftueshme, duhen struktura me burime njerëzore të mjaftueshme në nivel, duhet të realizohet ekonomia shkallës, duhet të kenë institucione të cilat të mbështesin këto, për shembull universitetet, duhet të marrë pjesë në aktive, në dinamike në këto diskutime dhe në fakt është e habitshme që nuk shihet shumë frekuent. Me tepër Universiteti i Shkodrës thuajse nuk është pjesë e këtij debati për reformën territoriale, sepse lidhet shumë me qoftë me turizmin, ekonominë, zhvillimin në rajonin e Shkodrës. Është një kapitull kushtetutës që i referohet kapitullit 6 që i referohet qeverisë vendore. Pra, është kushtuar vëmendje. Dhe në fakt duke filluar që nga biznesi i vogël që afektohet, nga klima për zhvillimin ekonomik, nga turizmi dhe baza ligjore që operanë, nga të drejtat dhe detyrimet e institucioneve në mënyrë reciproke, nga ndarja kostove dhe përshërbimet e përbashkëta mes qeverisë vendore dhe qeverisë qendrore që janë 6, ose nga mënyra e ushtrimit të kompetencave deleguara që janë 4, dhe standardizimi i shërbimeve të veta dhe funksioneve të veta që janë 21, të gjitha këto janë tema që fillojnë me një bazë teorike, me një eksperiencë ndërkombëtare, me një adaptim të legjislacionit dhe të akteve ligjore në nivel lokal, me llogaritjen e standardizimit që do të thotë llogaritje kostove dhe pastaj nxjerrjen e tarifave dhe përpasoj një logjik menaxhuese të performancës nëpërmjet indikatorëve për ta matur atë që ke bërë. Unë ju them, në asnjë vend në Republikë nuk ka standardizim shërbimesh dhe përpasoj nuk ka kosto, përpasoj tarifat vendosen në mënyrë empirike dhe mungesa atyre bën që të mos maten dhe ka gjithmonë një debat në këshillat komunale dhe bashkiak mes pozitit dhe opozitës për shërbimet u bën mirë, s'u bën mirë sepse nuk ka një metër të cili i mat ato. Ndërkohë që në këtë moment jemi në fazën e diskutimeve, thuajse në gjitha qarqet e vendit, ministri apo përfaqësues të pushtetit kanë diskutuar me përfaqësues qoftë njësive vendore, një pjesë të Partisë Demokratike apo të opozitës, por një pjesë e tyre kanë refuzuar që të jenë pjesë e debatit, qoftë edhe në diskutime, se çfarë kërkojnë vetë banorët. Në rasti i fundit në qytetin e Koplikut, një apo dy njësi, Malësia e Madhe, ishte një nga debatet që u diskutua edhe nga. Jemi ende në fazën e diskutimeve, por duket se jemi vonë, pasi shtatori ka qenë e parashikuar si afati për përfundimin e reformës territoriale. Sa mund të ndikojë edhe kjo reformë qoftë edhe në zgjedhjet lokale, të cilat janë parashikuar për 2015? Dhe sa mund të detyrojë reformën që të bëhet më me shpejtësi, ndoshta për ta bërë edhe keq? Ideja, në qoftë se ndërtojmë 10 grupe pune të ndryshme, jeni të sigurt se do dalim me 10 variante të ndryshme. Për mua nuk është shumë e rëndësishme finalja, për mua është e rëndësishëm procesi. Procesi ka të bëjë atë me përfshirjen e qytetarëve në diskutime. Procesi ka të bëjë me atë që quhet proces demokratik, ku duke ditur ku je dhe duke pas qartë objektive se ku do të shkosh, do të zgjidhësh rrugën më logjike me kosto sa më të ulët, të përfshirë gjitha llojet e kostave. Natyrisht ka arsye që dikush më qenë i pezmatuar për reformë, pasi hub domenin në zona të caktuara. Ne kena pushtetar vendor me disa mandate, të cilat i marrin njëri pas tjetrit, pa çka se një pjesë e mirë e tyre nuk realizojnë asnjë lloj shërbimi për qytetarët e tyre. Kena komuna gati inekzistente, që këshillat e komunave mbledhen në ambiente qytetare në atë qytete, ku një shumicë e madhe kryetar komunësh banojnë edhe vetë në qytet dhe rregullojnë certifikatën vetëm para zgjedhjeve për të bërë banor të komunës sipas kushtetutës për të pasur mundësinë për të zgjedhur. Por ajo që unë mendoj është që
Reforma do të ishte mira që të bëhet me një konsensus sa më gjatë. Kjo do të ishte mira. E dyta, reforma duhet të bëhet me çdo kusht, sepse i paraprin shumë reforma të tjera, por nëse do të ishte e njohshme, nuk do të ishte e plot në kontekstin e procesit. Megjithatë, unë jam vetëm për të ofruar asistencën teknike dhe kam dështimin politik, që janë partive politike tashmë tradicionale që në traditën e tyre mundje dakordsinë për mos qenë dakord e kanë kustum të vetin. Si qytetari i Shkodrës, duke pasur parasysh që mendohet që Shkodrës t'i shtohen edhe një pjesë e rrethinave, qoftë komunës rrethinave, gjithmonë si ide, qoftë zona e Zusit në komunën e Anësmalit, por qoftë një pjesë e Bërticës. Mendoni që është një zgjidhje disi e përshtatshme për qytetin, apo nga ana tjetër edhe shkrirja e dy prefekturave, Shkodër dhe Lezhë është një opsion i cili po diskutohet. Jo në aspektin e specialistit dhe asistencës, por si qytetari i Shkodrës. Unë do kisha fillu bisedën për se si do të kompozohet njësia vendore, themi e Shkodrës në të ardhmen, do kisha filluar bisedën çfarë do bëjmë me atë njësi. Do të ofrojmë shërbime publike, do pastrojmë qytetin, do gjelbrojmë, do bëjmë kanale, do bëjmë ndriçim. Po janë shërbime që janë me kontratë. Dhe nuk ka nevojë bashkia të mendojnë 100 sa punojës aty çdo ditë të mendojnë vetëm për 4 shërbime ose për 5, ose për një shërbimi të kulturës që është një strukturë tjetër, që është teatri ose njësi tjetër kulturore që është Qendra Pjetër Gaci. Unë mendoj që Europa ka kohë që njësitë vendore janë larguar ose nuk fokusohen shumë të ofrimi shërbime publike, pasi është diçka evidente. Momentin që përcaktohen shërbime që do kryen, standardizohen mbi bazën e një ligji i cili është në program standardet minimale të detyrueshme për ofrimin e shërbimeve, ti e ke kontraktuar dhe ke vendosur supervizorët dhe kjo është diçka që nuk ka nevojë për të harxuar shumë kohë. Ajo që duhet më fokusu është plaga e madhe që ka qyteti i Shkodrës, që ka gjithë Shqipëria, papunësia. Papunësia ka lidhje me një analizë mbi territorin, mbi planifikimin strategjik, se kjo njësi vendore do të jetë, si thosh, ajo orkestra e cila do të marrin më sipër, do të jetë dirigjenti i cili do të marrin më sipër të organizojë të gjitha resurset komplementar, të cilët plotësojnë njëri tjetrin, në mënyrë që të përmirësojnë klimën e biznesit, të ndërtojnë plane afatgjat strategjik për zhvillimin e zonës, të ndërtojnë soft projekte të cilat mbështesin në mënyrë reciproke zona turizmit të veçantë siç është Velipoja, e cila për mendimin tim në periudhën e verës është e pamundur të administruar nga një njësi vendore siç është komuna Velipojës. Unë mendoj që në qoftë se ne fokusohemi në objektiva të qarta, ekonomik, zhvillimor dhe social, ne do na dali se s'ban me ke dhe si duhet të bashkohet qyteti i Shkodrës me zonat rreth rrotës në mënyrë që të shërbejnë të plotësojnë reciprokisht njëra tjetrën. Sepse një diskutim që është hedhur së fundmi është një komunë e varfër tjetë me një komunë me të ardhur më të mëdha, paktën në sensin e diskutimeve. Por një pyetje të fundit kam për ju. Kjo një gjet, më falë se ndërpres, kjo një gjet atë që ndodh te keshi. Një që pagun dritat, ti jetë bashkë me atij si pagun hiç, në mënyrë që ky të paguajnë për atë. Nuk ka kjo diskutimi, mendoj që ky lloj sindromi do të marrë në fund Shqipëri. Sepse shmangën pak nga diskutimi, kthe në vëmendje atë që diskutuam përpara emisionit. Kjo lloj qasje në Shqipëri është e tmerrshme. Të gjithë ata që paguajnë, në fakt paguajnë shumë më tepër për ata të tjerë që s'paguajnë. Që do të thonë, këtu nuk ka incentiva shtetërore që të mbështetet ai që është qytetar i rregullt, po incentivat vijnë natyrisht tek qytetari që nuk është i rregullt. Ai që ndërton me leje paguan taksa, ai që ndërton pa leje paguan vetëm një fijë të vogël dhe bile dokumentacioni e bën shteti. Ai që paguan sigurinë shtetërore paguan një shumë jashtëzakonisht më madhe varet nga niveli i pagës, por ama gjysma e popullsisë nuk paguan as pak. Ai që paguan taksa tatime merr shërbimin njësoj që ai tjetër i shmanget. Ai që paguan energjinë elektrike paguan edhe për atë sepse gjysma energjisë zhvillet. Domethënë,
është një situatë e cila duhet marrë në fund, më mendoj, dhe nëse mendoj se një komunë e pasur bashkohet me një komunë të varfër, do të thotë që ç'do të thotë, ti ndan të mirat materiale me njëra tjetrën. Çështja është si do të zhvillohet ekonomia tek komunat e varfra, në mënyrë që pas bashkimit ato të japin pjesën e vet, asistencën e ndihmën e vet, bashkërendimin e punëve, kapacitetet burime njerëzore dhe të ndihmohen nga programet e kësaj komune e cila ka burime njerëzore, burime financiare, në mënyrë të zhvillohet komuna tjetër. Për shembull, një harmonizim mes Shkodrës edhe Velipojës, e dy anëve të bunës, do të ishte i jashtëzakonshëm. Ku në një periferi është plazhi, këtu është qyteti me institucionet e veta, dhe në mes janë zona e cila bujqësore e tjera të cilat do ndihmojnë në mënyrë reciproke të zonave. Sepse nëse themi diskutimi do fillojë me minimumi 36 rajone, kuptohet pak a shumë në ajër që numri do të jetë pak a shumë të 70-a. Se thash, nuk kanë strukturat e vendosura. Dhe nëse janë të 70-a, atëherë një qark mesatarisht do të jetë më shumë se 5 deri në 6 njësi. Përpasoj nuk del hesapi që Shkodra të bashkohet me Zuse. Do të jetë ose me Rrëfin, do të jetë diçka më tepër. Më gjatë. Dhe në këtë rast, zonat malore do të jenë parashtuar të mëdha nëse nuk shikohen, si thosh, në lakpamse, duke asistuar me projekte të turizmit malor etj. Para mendoj që dhe një lloj kulture e formimit të zhvillimit ekonomik të ushqen debate dhe për këtë arsye, siç e thash më përpara, universitetet duhet me kenë më dinamike. Shpresojmë që të kryhet siç duhet edhe kjo reformë, por një pyetje të fundit realisht kam për ju, sa i takon edhe reformës të decentralizimit për shtetet vendore. Ligjet dihet që janë një pjesë e mirë, janë cilësuar shumë të mirë, edhe nga ndërkombëtarët, nga vetë asistenca e agjencive të huaja, por sa mund të jemi efikas edhe me këtë reformë nëse nuk do të zbatojmë siç duhet ligjet. Siç do thash parë, kena kompjuter, kena programet. Shumë i mirë është Windows 7. Vakti për Windows 8 duhet updateu, duhet ndryshu. Tjetër është edhe sikur mos u bëhet reforma e territorit. Ligji organik filloi më pa nga shumë eksperta, nga shumë vëzhguesa, nga shumë raporte si ligji i cili është filluar të kishte pengesa. Ju marr një shembull. Kryetari i bashkisë është i vetmi institucion që zyrtar që zgjidhet direkt nga qytetarët, por kompetencën ka Këshilli i Bashkisë. Çano lind nevoja e absorbimit të kompetencave të Këshillit nga kryetari i bashkisë. Pra gjë që nuk jep ligji, po që i merr. Ne kemi parë raste që në Shqipëri bllokohen aktivitetet e bashkisë nga mazhoranca që është tjetër në ngjyrë nga Këshilli i Bashkisë. Sot janë 3 komuna pa ndihmë ekonomike. Për ta siguruar atë, nëse nuk e ke, kryetari i bashkisë bën marrëveshje ekstraligjore me këshilltarët. Kjo punë duhet marrë në fund. Pra, nëse ti zgjedh një drejtues direkt, natyrisht mandati i quhet mandat i fortë, do në kompetenca të forta. Nëse zgjedh një këshill konsultativ mbështetës, mandati i tij duhet të jetë i tillë. Kurse në ligjin aktual, për shembull, mora vetëm një aspekt, por kur flasim që këshilli ka 19 kompetenca, kryetari ka 11. Është një gjë që problemi kryesor është tjetër janë burimet njerëzore. Burimet njerëzore në Shqipëri janë me ligj administruar në çdo zyrë, në çdo njësi vendore ka detyrim burimesh njerëzore, por unë ta them me siguri, mi 90% e tyre nuk merren me këtë punë sipas ligjit. Janë kryetar komisionesh vlerë të vogla, po burimet njerëzore do të thotë që territori i burimeve njerëzore, një institucion vendor, s'pa flas për komunat e vogla që s'kan kapacitet e burimesh njerëzore sepse qytetarët janë spostuar, aty kanë ngel vetëm ata që nuk mund të ikun nga komuna. Duhet që të njohin në çdo moment kapacitetet e administratës dhe të krahasojnë me legjislacionin e ri, duke gjetur boshllëqet me ndërtu kurrikule të trajnimeve dhe me drejtu institucione. Po si mund të bëhet kjo pa financa? Dhe në asnjë buxhet nuk parashikohet financa për ngritjen e kapacitetit për punonjësit tuaj. Presin nga donatorët. Ju them një shembull. USAID është donatori kryesor që ka programin e qeverisë vendore, natyrisht edhe kooperacioni zyrtar. Dy këto kanë 15 njësi vendore njëra, 15 njësi vendore tjetër, dhe të dyja bashkë ofrojnë asistencë në disa fusha, jo në të gjitha, vetëm 13% të njësive vendore të Shqipërisë. Do të thotë që boshllëku është jashtëzakonisht i madh. Natyrisht, riorganizimi i territorit do bëjë të mundun që të jetë edhe ndihma dhe asistenca të jetë më efikase dhe më eficiente. Shpresojmë që të paktën këto dy reforma kaq të rëndësishme të kryhen siç duhet në Shqipëri për të marrë një trajt, ndoshta edhe zhvillimi qoftë ekonomik por edhe social të vendit.
sepse aspekti politik dihet. Unë ju falenderoj këtë intervistë zgjeruar për këto dy çështje. Faleminderit për Kaq ftesën. madhore do t'i cilësohet paktën për kohën ku jetojmë, por edhe për zhvillimin e Shqipërisë. Do të kemi mundësi edhe herë tjera për të diskutuar edhe çështje të tjera. Faleminderit. Nderuar teleshikues, ishte kjo intervista, siç e theksova edhe në fillim të kësaj bisede, me një prej specialistëve më të njohur të njësive qeverisë vendore. Së bashku do të takojmë në të tjera transmetime të Star Plus Televizion.